Mbi 33.000 nxënës në mbar vendin zhvilluan testin e dytë të detyruar të maturës shtetërore, atë të matematikës. Provimin që ka zgjatur 2 orë gjysmë, sipas disa maturantëve, ishte më i vështirë nga se e kishin parashikuar. Provimi ishte goxha i vështirë, sidomos për nxënësit me jo notë të mirë. I vështirë ishte, po bëm ato që dim. Ato me alternativa ishin goxha zgjedhëshin, domethënë. Pas ta e këto me zhvillim, dhe me thënë kishë hasën pak vështërsi. Ndërkaq, Ministria e Arsimit dhe Shkencës deklaroi se i gjithë procesi ka ecur normalisht. Provimi u zhvillua normalisht dhe komplet si pas parashikimeve. Testet e plotësuara me të njëtat masa sigurie do të nise në drejtim të shkollës Abaudin Gabrani në Tiran, nga ku do të shpërndahen për të korrigjuar në 4 qëndra vlerësimi në Tiran, në Elbasan, në Shkodër dhe në Fier. Rezultatet e testimit pritet të dalin brenda 2 javësh, ndërkohë që përgjigjet e sakta të tij do të shpallen në faqen zyrtare të internetit të Ministrisë së Arsimit.